Rreshtjet intensive sollën probleme në aksin rrugor Vlorë-Radhim. Nga rreshtitet e dherave, rruga u bllokua totalisht për disa orë. Rezultat i problematikave ka qenë shkarje e dherave për shkak të rreshtjeve që kanë rënë kryesisht gjatë natës, por dhe gjatë orëve të para të mëngjesit, duke bllokuar një aks rrugor që edhe të tjera kanë patur mjaft probleme. Në ndim të situatës, erdhi vetëm një punonjës. Të tjerët janë pushim për fest. Aktualisht është duke funksionuar vetëm njëri kraj rrugës. Lëvizja automjeteve kryhet me vështirësi pranë zonës së quajtur Kalaja, tek u i ftohtë. Për të bërë të mundur qarkullimin e plotë të mjeteve që udhtojnë drejt Vlorës apo Orikumit, duhet ndërhyrja e një mjeti të rëndë. Ky aks nacional mbetet gjithmonë problematik nga shkarjet e dherave sa herë që ka rreshje.